Pas shembjes me eksploziv të godinës 7-4 në qytetin e Vlorës, ka vazhduar aksioni për rrafshimin e të gjitha ndërtimeve të tjera. Si shihet edhe në këto pamje, operacioni ka vazhduar edhe përgjatë të premtes, ku shihen qartë fadromat e inspektoriatit ndërtimor urbanistik, të cilat vazhdojnë punën pa ndërprerje. Përgjatë të entes është prishur një lokal pronë e familjes së Vladimir Varfit. Motra e tij është shprehur për televizionin ai një report se nuk ishin lajmëruar më parë për shembjen. Asnjë njoftim, kam vajt vet, jam interesuar ditën e hënë tek Inuku, ku kam bërë kërkes me shkrim dhe prisja një përgjigje që a më zë shëtitoria apo jo, dhe a ka vendim apo jo, sepse Inuku në 2005 a ka çfuqizuar lejen dhe duke kaluar në KRTRSH, dhe me KRTRSH-n, me avokaturën e shtetit, me policinë e përgjithshme ndërtimore, ne kemi fituar gjyqin në tre shkallë shqiptare dhe jemi drejtuar Strasburgut. Kjo bëhet qëllimisht. Aksioni nisi ditën e diel, ku në hyrje të rrugës Skelu i Ftoht u shem me eksploziv një objekt 7-4-sh. Ky aksion do të vazhdoj pa ndërprerje deri në rrafshimin e të gjitha objekteve që ndodhen deri në ujin e Ftoht, të cilat ndodhen në anë të rrugës në breg të detit. Shkak për këtë është bërë projekti i bulevardit të Vlorës Lungomare, i cili pritet të ndërtohet së shpejti dhe që përfshin 6 kursi për automjetet, një pedonale për këmbësorët dhe rehabilitimin e pjesës së rërës.